Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Kemë rritë tema 16, të cilën autori Allah rujt titullon thot Ta'dhimul Kur'an, madhrimi i Kur'anit. Dhe në këtë temë sjell një athar që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi prej Talha ibn Musarrif, Allah më shërohet, i cili thotë kam pyet Abdullah ibn Abi Aufa, shokun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hel ausa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ka lënë amanat diçka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po a ka lënë porosi diçka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai ka thonë la, jo, pejgamberi nuk ka lënë amanat kurrë. Pastaj ky ka pyet, ka thonë felime kutiba ala al-muslimin al-wasiyatu au felime umiru bil wasiyya. Ata thot pse wasijeti, pra testamente, amaneti është bërë obligim për musliman. Apo pse janë urdhëruar musliman që me lanë pra wasijetin apo me lanë testamentin. Atëherë ky sahabiu i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është përgjigj, ka thonë ausa bi kitabillahi azza wa jalla. Ai ka lënë se amanet që më kujdes për librin e Allahut, më kujdes për Kur'anin. Po ky hadith madhështor na tregon se Kurani fisnik ka qenë amaneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij. Po që ata ta madhrojnë Kur'anin, ta vlerësojnë Kur'anin ashtu siç e meriton, ta dinë pozitën e tij të lartë dhe t'i kushtojnë kujdes rëndësi Kur'anit duke e ruajtur atë, qoftë fizikisht, po në kuptimin konkret apo kuptimin abstrakt, pra me rujt madhërinë dhe shenjtrinë e tij. Prandaj pra Kurani duhet të nderohet, duhet të ruhet dhe të pasohen të ndiqen urdhat e tij dhe të largohemi prej ndalesave të tij. Si të jemi të vazhdueshëm në leximin e tij, në mësimin e Kuranit, edhe ja mësu tjerëve këtë Kur'an. Prandaj pra muslimanët kanë, ose ne si ummeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemi obligim që të arrijmë ta kuptojmë dhe ta perceptojmë mirë që ky Kur'an ka qenë ose është nimeti më madhor dhe dhuntia më e madhe dhe dhurata më e mrekullueshme që Allah subhanahu wa taala ja ka dhënë ummetit islam. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala ka lavdëruar veten e tij për zbritjen e këtij Kur'ani. Dhe ka lavdëruar veten e tij që e ka bekuar dhe begatuar ose i ka bekuar njerëzit me zbritjen e këtij Kur'ani. Pra ka paramen këto si mirësitë e tij ndaj njerëzve. Dhe po ashtu ka kërkuar prej robërve të tij që me lavdëru dhe me falëndëru Allahun subhanahu wa taala për këtë nimet madhështor dhe për këtë dhuratë kaq të madhe. Për këtë arsye në shumë ajete në Kur'an Allahu subhanahu wa taala pra e përmend këtë nimet edhe tregon për pozitën edhe vendin e lartë që ka Kur'ani te Allahu subhanahu wa taala. Siç kanë ardhur pa ajete ndryshme për tyre, kanë ajetet e para në surën Kaf, ku Allah thot: Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Lavdia dhe falëndërimi i takon Allahut, i cili ja zbriti robët e tij librin, po Kur'anin, dhe ka këtë Kur'an e bëri të lirë të pasur prej çdo shtrembrimi, prej çdo devijimi. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Edhe gjithashtu ky Kur'an është i mbushur me rregulla dhe me udhëzime të drejta. Dhe Allahu e zbriti këtë Kur'an që t'i paralajmërojë njerëz prej për një dënimi të tashur prej tij, nëse nuk e ndjekën dhe nuk e pasojnë këtë Kur'an. Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Dhe t'ia jap lajmën e mirë besimtarëve, të cilët bëjnë vepra të mira, se ata i parat një shpërblim i mrekullueshëm prej Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu në fillim surës Furqan Allah thot: Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamin nadhira. I lartësuar dhe madhruar është ai i cili e zbriti dalluesin, po Kur'anin, te robi i tij që të jetë për këtë njerëz, për këtë krijesat, për këtë botë të jetë paralajmërues. Ndërsa surën Shuara thot: Innahu latanzilu rabbil alamin. Vërtet ky Kur'an është zbritje prej Zotit të botëve. Nazala bihi ruhul amin, të cilën e zbriti shpirti besnik, pra Gjibrili. Ala qalbika litakuna min al-mundhirin. Dhe e zbriti në zemrën tënde,
në zemrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të jesh prej paralajmuzve, bilisanin arabin mubin, dhe zbriti me një gjuhë të qartë dhe të pastër arabe. Në surën Isra, Allah subhanahu wa taala thot: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Vërtet që Kurani uzon drejt asaj, pra drejt rrugës që është më e drejta. Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Dhe ja jep lajmën e mirë besimtarët që bëjnë vepra të mira, se ata I pret një shpërblim I madh. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Ndërsa ata që nuk besojnë botën tjetër, thot ne kemi përgatitur për ta një dënim të dëmshëm. Në surën Isra, Allah subhanahu wa taala thot: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara." Për Kur'anin zbresim atë që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, është rahmet për besimtarët, ndërsa keqbërësve ja ushton edhe më shumë humbjen. Ndërsa në surën Maide thot: "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Vërtet juve ju erdhi prej Allahut dritë dhe libër I qartë. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Thot Allahu përmes këtij Kurani I uzon në rrugët e paqes ata të cilët e ndjekin kënaqësinë e tij, kënaqësinë e Allahut. Dhe I nxjerr me vullnetin e tij I nxjerr për errësirave në dritë dhe I uzon në rrugën e drejtë. Po këto ajete më na tregojnë se ky Kur'an është nder për umetin islam. Është krenaria më e madhe që Allah subhanahu wa taala ka dhënë këtij umeti. Dhe është virtyti I përjetshëm që Allah subhanahu wa taala pra ka zbrit umet ose ja ka dhënë umetit islam. Prandaj Allah në surën Zukhruf në ajetin 44 thot: "Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun." Vërtet që Kurani është kujtesë ose përmendje për ty dhe për popullin tënd. Dhe ju patjetër do të pyeteni. Pra, dhikr është kuptimin që Kurani është dhikr për juve, pra është nder për juve. Po është burim I fuqisë, I krenarisë, I lavdërisë edhe ngritjes së juve si umet. Pra është një mirësi e përjetshme që Allah subhanahu wa taala ka dhënë juve. Prandaj ju patjetër në ditën e Kiametit do të pyetni për këtë mirësi, për këtë dhunti. Pa Allah subhanahu wa taala do t'ju pyes për këtë Kur'an, si ka qenë pra raporti juar me librin e Allahut, me Kur'anin. A keni madhruar Kur'anin ashtu siç e meriton ai? A keni vlerësuar po Kur'anin ashtu siç e ka hak? Dhe a keni njoft pra pozitën edhe vendin e lartë Kur'anit? A keni lexuar pra ashtu siç e meriton, duke mësuar dhe punuar me të? Apo pra hisja juaj në raport me Kur'anin ka qenë braktisja, shmangja, largimi prej tij. Po gjithsesi njerëz do të pyeten për këtë Kur'an në ditën e Kiametit, ashtu siç më na tregon Allah subhanahu wa taala në këtë Kur'an. Po do të pyeten se si ka qenë marrëdhënia apo raporti I tyre me këtë libër madhështor. Prandaj pra mirë për atë I cili hisja e tij në raport me Kur'anin ka qenë braktisja, largimi dhe shmangja prej tij. Allah subhanahu wa taala në surën Furqan thot: "Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Dhe I dërguari do të thotë pra ditën e Kiametit, ose tha: "O Zoti im, vërtet populli im e kanë marrë këtë Kur'an si një gjë që do të e nevoshme që do të braktiset. Edhe do të pa të shmanget prej saj. Dhe mirë për atë I cili është shmangur ose është larguar prej Kur'anit, prej leximit të tij, prej kuptimit të Kur'anit dhe të punuarit me të." Allah në surën Taha thot: "Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq." Kështu ne po t'i tregojmë ty historitë dhe lajmet e kaluara, popujve të kaluar. "Wa qad ataynaka min ladunna dhikra." Vërtet ne ta kemi dhënë ty një këshill, një përkujtues. "Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra." Kushdo që largohet pra prej këtij Kurani, ai ditën e Kiametit do ta bartë një rëndesë të rëndë, një rëndesë të madhe. I bartë të rëndë. Khalidin fiha, në të cilën do të jenë përherë, po në këtë dënim, përhershmëri. Wa sa'alahum yawm al-qiyamati himla, thot sa barë e keqe dhe rëndë është kjo që ata do ta bardhin mbi supët e tyre, po në ditën e Kiametit. Gjithashtu mirë për atë I cili pa raporti I tij me Kur'anin është tallja, përçeshja, apo do të thonë humori, nënçmimi e kështu me radhë. Allah subhanahu wa taala tregon
Në surën Tauba thot: "Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un." Thuaj, a me Allahun, ajetet edhe të dërguarin e tij ju po talleni, po përqeshni. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mos u arsyetoni, mos u justifikoni nga se ju keni mohuar pas se që ishit besimtar. Dhe gjithashtu mirë për atë i cili i shtrembron ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Edhe i nxjerr ajetet e Allahut për kontekstet për atyre objektive madhështore që thrasin këto ajete, prej synimeve të larta, edhe prej qëllimeve pra sublime. Allah subhanahu wa taala në surën Fussilet thot: "Inna alladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna." Ata që i shtrembrojnë ajetet tona nuk mund të na fshihen neve. "Afaman yulqa fi an-nari khayrun am man ya'ti aminan yawm al-qiyamah." Thot, meditoni pak, a është më i mirë ai i cili do të hidhet në zjarr në ditën e Kiametit, apo ai që vjen ditën e Kiametit i sigurt? "I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir." Thot, ju punoni çka doni, veprani çfarë dëshironi. Mirë po Allah subhanahu wa taala shaj çdo gjë që ju veproni. "Inna alladhina kafaru bi-dhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz." Thot, ata që pra do të kenë këtë gjendje të kesh në ditën e Kiametit, që do të hidhen në zjarrin ata që e mohuan dhikrin, pra këshillën prej Allah subhanahu wa taala Kur'anin, kur ju erdhi ajo. Thot, vërtet ky Kur'an është Kur'an i fuqishëm, është madhështor. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. E kota nuk mund të afrohet këtij Kur'ani nga asnjëra anë. Dhe vërtet ai është zbritje dhe shpallje prej një të urtë që është i lavdruar. Prandaj pra, kur njerëzit nuk e kuptojnë edhe nuk janë të vetëdijshëm për madhështinë dhe pozitën në vendin e madh dhe të lartë që ka Kur'ani, dhe që ky Kur'an është, që është thamë më lart, pra është burim i krenarisë e këtij umeti, është burim i fuqisë edhe lartësimit e këtij umeti. Atëherë në mesin e pjesëtarëve të këtij umeti do të shfaqen lloje të ndryshme të nënçmimit edhe nënvlerësimit të Kur'anit. Do të shfaqet mos respektimi dhe mos madhërimi që do ta ketë pa Kur'anin në zemrat e tyre, ose mos madhërimi i pozitës që do ta ketë Kur'anin në zemrat e tyre. Po nuk do ta vendosin Kur'anin në pozitën që i takon. Dhe do të shfaqen në forma tjera të këtij nënvlerësimi apo nënçmimit të Kur'anit. Për këtë arsye pra ne si umat e kemi detyrë dhe obligim që me madhëru librin e Zotit ton, edhe ta dim, pra të jemi të vetëdijshëm që në këtë libër është fuqia edhe krenaria jonë. Prandaj, nëse ne e neglizhojmë këtë Kur'an, edhe nuk e madhërojmë, atëherë kjo do të jetë dështim dhe humbje për neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra ne jemi popull që Allah subhanahu wa taala na ka lartësuar edhe na ka bërë krenar përmes këtij Kur'ani. Pa Allah ka ngritë çështjen tonë për shkak të këtij Kur'ani. Po ka ngritë pozitën tonë mesin e njerëzve për këtij Kur'ani. Prandaj nëse ne e humbim Kur'anin, atëherë do të humbim edhe vetë. Do të jemi të humbur edhe vetë. Pra Allah subhanahu wa taala e ka zbritur këtë Kur'an që të punohet me të. Edhe të jetë rrugë ose të jetë model në mënyrë se si do të me jetu muslimanët jetën e tyre. Se si pra të përfitojnë ose të udhëzohen përmes udhëzimeve dhe këshillave të tij. Të ndryshojnë rrugën e tyre përmes dritës së Kuranit, të punojnë me ajetet e qarta të Kuranit që janë muhkem, dhe të besojnë ato që janë më pak qarta apo që janë mutashabih. Halalin e Kuranit ta konsiderojnë dhe ta besojnë si halal, haramin ta konsiderojnë si të ktill, pra si haram. Të besojnë lajmet që kanë ardhur në Kur'an. Kurdo që muslimanët për raporti i tyre me Kur'anin është i tillë, atëherë ata do të jenë krenar, do të jenë të fuqishëm, do të jenë ngritur dhe të lartësuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Kështu që secili prej nesh po do të më marrë në llogari veten e tij, se si është raporti i tij me këtë libër madhështor. Po me këtë libër që janë fjalët e Allahut subhanahu wa taala, që realisht pra vlerën e tyre të vërtet, po madhështinë e tyre, këtyre fjalëve, pozitën e lartë e tyre, askush nuk mund ta di përveç Allahut subhanahu wa taala. Po është thjesht perceptohet edhe dihet kjo. Prandaj pra ne do gjithmonë t'ia bashkojmë këtë pyetje vetes tonë. Si është raporti jonë me Kur'anin? Apo a madhrojmë Kur'anin ashtu siç e meriton Kur'ani? Apo e dimë dhe po njohim pozitën edhe vendin e tij që ka te Allahu subhanahu wa taala?
Apo e dim që vlera Kur'anit në raport me fjalët e tjera është sikurse vetë krahasimi mes Allahut edhe krijesave. Po apo e dim apo jemi të bindur që Kur'ani është shkaku ose që thamë është burimi i fuqisë sonë. Është rruga e udhëzimit tonë, edhe është rruga e lartësimit dhe ngritjes tonë këtë botë dhe botën tjetër. Gjithashtu, t'ja parashtrojmë vetes tonë pyetjen apo tregojmë të kujdesshëm që mi rrit fëmijët tonë, mi eduku në këtë frymë, pra me madhru ata Kur'anin. Me të kushtu kujdes dhe rëndësi Kur'anit duke lexuar, duke kuptuar dhe duke punuar me të. Po apo i edukojmë fëmijët tonë në këtë frymë apo jo. Prandaj ne si umat i Kur'anit e kemi obligim patjetër me madhru këtë libër, librin e Allahut subhanahu wa taala, edhe me ditë pozitën dhe vlerën e tij dhe t'i mbushim zemrat tona, t'i gjallërojmë zemrat tona me madhrim ndaj Kur'anit. Dhe në vijim inshallah do t'i përmendim disa prej aspekteve se si ne do ta madhrojmë Kur'anin. E para është, pra që prej madhrimit Kur'anit është me ndjeni me zemrën tonë, po me ditë dhe me ndje madhështinë e atij i cili ka folë me këtë Kur'an. Po kjo na shtyn neve që pasaj me madhru edhe Kur'anin. Po ai i cili ka folë me këtë Kur'an, ose ky Kur'an është fjalë e Zotit botëve. Është fjalë e krijuesit të gjitha krijesave. Allah subhanahu wa taala tha, ose thot tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Ky libër ka zbrit, ky libër në cilin nuk ka dyshim, ka zbrit prej Zotit botëve, pa ai që ka kriju këtë botët. E lexuam Allah thot, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Vërtet ky Kur'an është zbritje prej Zotit botëve. Prandaj ne do ta ndjejmë madhështinë e Kur'anit duke e përjetuar ose duke ndjerë me zemrën tonë madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, për sosurinë e tij. Po ai Allahu subhanahu wa taala është ai që ka folë me këtë Kur'an. Po është fjalë e tij. Ai ka zbrit pra si fjalët e tij të krijesat. Po ashtu prej madhrimit Kur'anit është me besu që Kur'ani pra janë fjalët në mënyrë absolute, fjalët më të mira, më madhështore, edhe do thonë më të përsosurat, më të përkryerat. Prandaj nuk ka pas dhe as nuk do të ketë kur fjalë të ngjashme me Kur'anin, as që i parafrohen, madje as fjalë që i parafrohen Kur'anit. Po siç thamë më lart, dallimi mes fjalëve të Allahut dhe fjalëve të krijesave është si dallimi mes vetë Allahut dhe krijesave. Po nuk ka krahasim në këtë mes. Allah subhanahu wa taala lejse kemithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Asgjë nuk është mballën atij për Allahut, dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi. Edhe në gjashëm po themi që asnjë fjalë nuk i përngjan fjalës së Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Abdurrahman as-Sulami Allahu mëshiroft thot, fadlul Qur'ani ala sa'iril kalam ka fadlillahi ala khalqihi. Vlera e Kur'anit krahasim me fjalët e tjera të njerëzve ose të krijesave është njëjtë sikurse krahasimi mes Allahut dhe vetë krijesave. Por nuk ka krahasim mes këtyre dy. Për madhrimit të Kur'anit është që ne duhet të mbushim zemrat tona me dashuri ndaj Kur'anit. Për arsye se dashuria ndaj Kur'anit është prej dashurisë ndaj atij që ka folë me këtë Kur'an, pra ndaj Allahut. Për këtë arsye Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu thotë: "Man arada an ya'lama annahu yuhibbu Allah falyarid nafsahu 'ala al-Qur'an." Ai që don me ditë a don Allahun, atëherë le ta peshoj veten e tij me këtë Kur'an, pra le ta ekspozoj veten e tij se si është raporti i tij me këtë Kur'an. Fa inna habba al-Qur'ana fa innahu yuhibbu Allah. Fa innama al-Qur'anu kalamuhu. Prandaj thotë nëse e don Kur'anin atëherë don edhe Allahun. Për arsye se Kur'ani është fjala e tij, fjala e Allahut subhanahu wa taala. Prej formave ose mënyrave se si madhrohet Kur'ani është me besu për sosurinë e Kur'anit. Pra në Kur'an nuk ka mangësi nga asnjë aspekt. Po Kur'ani është i ruajtur, i lirë, i pastër për çdo kontradikte, për çdo kundërthënie edhe mos pajtimi. Allah subhanahu wa taala thotë: "Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin." Kjo është libri i cili nuk ka dyshim dhe është udhërrëfys për të devotshmit. Po ashtu thotë: "Lau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Sikur të ishte ky Kur'an pi dikujt tjetër përveç Allahut, atëherë aty do të gjenin kundërthënie të shumta. E lexojmë më lart ajetin ku Allah thotë: "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Tanzilun min hakimin hamid." Kur'anit nuk mund të afrohet te kota nga asnjë anë,
nga sa është zbritje prej atij që është i urtë edhe i lavdruar. Për mënyrave të madhrimit të Kuranit është që me pranu ose me marrë këtë Kuran të gjithën me pranim. Nuk do të refuzohet asgjë prej Kuranit. Ai që refuzon diçka prej Kuranit, ai realisht e ka refuzuar ose e ka kundërshtuar atë i cili ka folur me këtë Kuran, pra Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Abdullah ibn Mas'ud në këtë kuptim thotë el-Kur'anu kalamullah. Faman radda shay'an min al-Qur'ani faqad yaruddu 'ala Allah 'azza wa jalla. Kurani është fjala e Allahut. Prandaj kushdo që refuzon diçka prej Kuranit, atë realisht ai ka refuzuar apo ka kundërshtuar vetë Allah. Për mënyra të tjera të madhërimit të Kuranit është që me pas kujdes të madh njeriu që mos mu tall, mos mu përqesh, mos me bëj gare dhe humor me diçka prej Kuranit, prej ajeteve të Kuranit, apo me nënvlerësu diçka prej temave edhe çështjeve që i trajton Kurani. Ka se kjo është kufër, pa ai që e vepron kështu del prej fesë. E mohon Allahun subhanahu wa taala. Siç e lexuam ajetet më lart, surën Toba, Allah subhanahu wa taala thotë: "Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un." Thuaj, a me Allahun, ajetet edhe të dërguarën ti jo po talleni. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mos u justifikoni, ju keni mohuar pasi që ishit besimtarë. Gjithashtu për mënyra të madhrimit Kuranit është me besu që Kurani është i gjithëpërfshirshëm, po ai ka përfshi të gjitha synimet edhe qëllimet, kërkesat e njerëzve. Pra Kurani përmban sqarim për çdo gjë që kanë nevojë njerëz për interesave dhe dobive të tyre të kësaj bote dhe botës tjetër. Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa nazzalna 'alayka al-kitaba tibyanan likulli shay." Siç ka në surën Nahl. Ne ta kemi zbrit ty librin që është sqarim për çdo gjë. Kurani është libër që është tham që i përfshin të gjitha nevojat edhe kërkesat e njerëzve. Po në Kuran kemi çështjet e besimit që janë më të plotat. Rregullat, edukatën që është më e shkëlqyera, sjelljet më të shkëlqyera. Po ashtu edhe aktet e adhurimit që janë më të përkryer. Për mënyra të tjera të adhurimit të Kuranit është që ne duhet me ndihmu këtë Kuran, me mbrojt. Të jemi ndihmtar të Kuranit. Po me rujt, me mbrojt Kuranin edhe me mbrojt kufit e tij. Secili në bazë të mundësive që ka dhënë Allah subhanahu wa taala, edhe në bazë pra sqarimit ose oratorisë, kujtarisë që ka me mbrojt këtë Kuran. Edhe më ofroni njerëzve që ky Kuran ka zbrit prej Allahut me të vërtetën edhe me udhëzim prej tij, në të cilin nuk ka kurrë dyshime, nuk ka kurrë me dyshje edhe dileme. Allah subhanahu wa taala thotë: "Tilka ayatul kitab." Këto janë librat, këto janë ajetet e librit, Kuranit. "Walladhi unzila ilayka min rabbika al-haqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun." Pa ai që ka zbrit ty prej Zotit tënd është e vërteta. Mirë, po shumica e njerëzve nuk besojnë. Dhe për mënyra të tjera të madhrimit të Kuranit është që po ashtu që kemi shpjeguar këtë temë, pra gjërësisht në dersën e kaluar, pas kujdes prej braktisës të Kuranit. E lexuam më lart ajetin ku Allah thotë: "Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Dhe i dërguar i tha: "O Zoti im, vërtet populli im e mori këtë Kur'an si diçka që duhet braktisë, diçka që duhet lihet anësh, pra që nuk kanë interes për ta, interesim." Edhe e kemi shpjeguar derisën e kaluar që dietarët e kanë shpjeguar, e kanë shëruar që braktisja e Kuranit bën shumë mënyra, shumë forma, mirë po tri janë kryesorët. Po me braktisë Kuranin mos me lexu. E dyta është për braktisë e Kuranit është mos me meditu mbi kuptimet dhe domethëniet e tij. Dhe e treta është mos me punu me këtë Kuran. Për mënyrave tjera të madhrimit të Kuranit është që me pa që ndërlidhet me këtë paraprakën është që të mundohemi shumë, po të detyrojmë vetët tona që me lexu këtë Kuran ashtu siç e ka hak, siç e meriton ky Kuran që të lexohet. Siç ka thënë Allahu në surën Bakara: "Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih." Atyre që është në librin e lexojnë këtë Kuran ashtu siç e ka hak, siç e meriton. Këta të tillët janë që e besojnë këtë Kuran. Pa kemi thënë edhe në dersën e kaluar që dietarët kur e kanë shpjeguar këto yatlunahu haqqa tilawatihi, pra lexojnë Kuranin siç e ka hak, siç e meriton, kanë thënë që bëjnë bashkë mes leximit të Kuranit, të kuptuarit të drejtë të kuptimeve të tij dhe të punuarit me udhëzimet dhe këshillat e Kuranit.
Për mënyrave ose forma të tjera të madhrimit të Kuranit është me kanë të kënaqur, po mu pajtu me gjykimet e Kuranit. Ju nështru dhe ju përul këtyre gjykimeve dhe mos me kundërshtu Kuranin me fjalë të njerëzve. Qonë çështje të mëdha, qoftë çështje të vogla ose të pakta. Pra çdo gjë. Do të Kurani me qenë ai që le gjykon për neve dhe ne të jemi të kënaqur me gjykimet dhe vendimet e tij. Allah subhanahu wa taala surën Ahzab thot: "Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Nuk i takon asnjë besimtari dhe besimtarëja të vërtet që kur Allah dhe i dërguar e tij gjykojnë për një çështje që ata të kenë liri ose mundësi me zgjedh vetë për atë çështjen e tyre. Po me zgjedh do një vendim ose gjykim tjetër jashtë asaj që ka gjykuar Allah dhe i dërguar e tij. Kjo nuk i takon besimtarit dhe besimtarës me besu që ka këtë liri ose këtë mundësi. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ai që nuk i bindet Allahut dhe të dërguarit e tij, ky vërtet i tilli pra ka humbur me një humbje të qartë. Për format e madhërimit të Kuranit është që lexuesi i Kuranit, pa që e lexon Kuranin apo që e mëson përmendsh Kuranin, ta bëj këtë me sinqeritetin më të madh, me sinqeritet plot, pra ta bëj për hir të Allahut. Jo për sy faqësi. Jo që do han tjerët me pa ose me dëgju për të, ose me pas për qëllim famën në mesin e njerëzve. Ka se i pari i cili do të ndizë zjarrit xhehenamit me të është ai i cili e ka lexuar Kur'anin, siç ka në hadith liuqala huwa qari'un, që ti thuhet kjo është lexuesi i Kur'anit, po kë ka qenë qëllimi i tij, që tjerë të flasin për të. Ta lavdojmë me thonë kë e ka mësuar Kur'anin për mënyrë ose kë po lexon Kur'anin shumë e kështu me radhë. Gjithashtu për madhërimit të Kur'anit është që mos me qenë leximi i Kur'anit burim i riskut. Po që dikush pra pikë këtij Kur'anit mundohet me hangër ose me ushqy prej tij. Po duke përfituar në mënyrë ose domethënë metoda ndryshme të përfitimeve materiale. Ka ardhur në Sunenin e Tirmidhiut pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Albani thotë që hadithi është hasan, pra i mirë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men qara al-Qur'ana falyas'alillah bihi." Kush e lexon Kur'anin, le të kërkojë prej Allahut përmes Kur'anit. Fa innahu sayaji'u aqwamun yaqra'una al-Qur'ana yas'aluna bihi an-nas. Nëse do të vijë koha kur disa njerëz do ta lexojnë Kur'anin dhe përmes Kur'anit do të lypin, do të kërkojnë prej njerëzve. Po Kur'ani do ta bëjnë si mjet që me përfitu materialisht prej tjerëve. Po ashtu për formave të madhërimit të Kur'anit është që Kur'anin mos me ekspozu ose mos me mësu armiqve të fesë që me nënçmu Kur'anin, apo dikuj prej zindikave, prej munafikave, prej hipokritëve. Po që miron Kur'anin dorë ata me nënçmu ato. Ka në Sahih e Muslimit prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë, thotë ennehu kana yanha an yusafira bil Qur'ani ila ardi al-adu. Pejgamberi ka ndalu që muslimanët të udhtojnë me Kur'an në tokën e armikut. Me khafata an yanalahu al-adu, nga frika që mos po bie ky Kur'an, pra mos hafin durr të armikut. Edhe pasaj ata pra me nënçmu Kur'anin ose me do thonë në një mënyrë apo tjetër. Pi forma të madhërimit të Kur'anit është që njeriu mos me lexu Kur'anin duke qenë xhunub, po i papastër me papastërtinë e madhe. Dhe as mos me prej Kur'anin përveç se nëse është i pastër. Kuptohet, kjo çështje ka mos pajtime mes dietarëve, mirë po të gjithë dietarët kanë pajtueshmëri që pi madhërimit të Kur'anit është mos me lexu Kur'anin duke qenë xhunub ose duke qenë i papastër. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë me hadithin që transmetohet te Tabaraniu, dhe Sheikh Albani thotë hadithi është sahih autentik, thotë la yamassal Qur'ana illa tahir. Kur'anin do ta prek vetëm ai që është i pastër. Edhe disa dietarë thonë në këtë kuptim ka zbritur edhe ajeti, po ose përfshihet kjo kuptim në përgjithësimin e ajetit që ka ardhur surën Waqi'a, ku Allah thotë la yamassuhu illa al-mutahharun. Kur'anin e prek vërtet librin Allah të preken vetëm ata që janë të pastër. Dhe për forma tjera të madhërimit të Kur'anit është që njeriu pra nuk dohet në një mënyrë apo tjetër me nënvlerësua apo me nënçmu Kur'anin. Për shembull, me shtri këmbët e tij në drejtim të Kur'anit, apo më mbështet në Kur'an,
apo me bë Kur'anin si jastak, i cilin do thotë e vendos faqen ose flan mbi ta, apo me hedh Kur'anin pra në tokë, apo në vende tjera të papastra kështu me radhë. Pra për madhërimit Kur'anit është që mos me vepru njërën për këtyre gjërave që tregojnë në çmim apo në lëvërsim për Kur'anin, po edhe tjera që i vinë këtë kuptim ose në këtë domethënie. Pa me pas kujdes shumë besimtari që mos me vepru njërën për këtyre që tregojnë në çmim apo në lëvërsim të Kur'anit. Edhe fundit, për formave që tregojnë për madhërim të Kur'anit është që ai i cili lexon Kur'anin të ketë kujdes që kur ta lexon Kur'anin ta ketë gojën e tij të pastër. Përderisa është duke lexuar fjalët e Allahut, pra para se me lexu Kur'anin me pastru gojën e tij. Në këtë kuptim ka ardhur e theri prej Aliut radhiyallahu anhu te Ibn Majah, që Sheikh Albani thotë është athari vërtet autentik. Pra Aliu radhiyallahu anhu thotë inna afwahakum turukun lil Qur'an. Gojët e juaja janë rrugë në për cilat ka me kalu Kur'ani kur të lexoni pra. Fa tayyibuha bis siwak, prandaj pastroni gojët e juaja me siwak, me miswak. Pra kjo është për i madhërimit Kur'anit. Prandaj ne në fund e lutem Allahu subhanahu wa taala që gjithë vetë na bëj prej atyre që e madhrojnë Kur'anin, që punojnë me këtë Kur'an, dhe të gjithëve me mirësinë, begatinë dhe bujarinë e tij na bëj prej udhëtarëve dhe njerëzve të Kur'anit, të cilët janë njerëz e veçantë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu subhanahu wa taala di më mirë. Allahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.